Konstituohet Parlamenti i ri Maqedonas dhe Trajko Veljanovski rizgjidhet kryetari i tij. Pas debateve disa orëshe, 70 deputetë të majorancës votuan pro kandidaturës së Veljanovskit, 47 opozitës kundër dhe 2 abstenuan. Interesi im kryesor do të vazhdojë të mbetet vetëm Maqedonia, ndërsa mjetet për realizimin e këtij qëllimi do të vazhdojnë të mbeten kushtetuta, ligjet dhe rregulloria për punët e parlamentit, deklaroi Trajko Veljanovski pas zgjedhjes në postin e kryeparlamentarit. Partia shqiptare në opozitë PDSH e kundështoi zgjedhjen e Veljanovski duke kritikuar BDI-n për shkak të mospërmbushjes së premtimit që ky post u takonte shqiptarve. Këtë vit në sallën e parlamentit me 120 vende, për herë të parë do të ulen 3 deputet nga diaspora, pasi në votim morën pjesë edhe shtetasit Maqedonas jashtë vendit. Sipas kushtetutës, qeveria e re duhet të votohet deri më 10 gusht, por pas njoftimit për arritjen e marrëveshjes për ndarjen e posteve ministrore, programi punës dhe përbërja e re qeveritare pritet të votohen më herët se afatet ligjore. Sipas marrëveshjes, BDI do të drejtojë 5 ministri, do të marrë 2 poste zëvendës kryeministri, 4 zëvendës kryeministrash, si dhe 5 sekretar shtetror.